Ne duhet, vetëm një fije, pa mbuku, dhe unë kam marrë këtë fijen e bardhë, nuk ka rëndësi ngjyra, thjesht të jetë fije pa mbuku, të cilën do ta kthusim. Nuk duhet jetë as shumë e gjatë, po as shumë e shkurtër për të realizuar këtë. Duhet ta lidhim në këtë formë. Të bëjmë një nyje këtu në fund. Dhe këtu të fusim duart. Nuk e di a e dalloni dot, sepse çdo gjë është e bardhë. Dhe në momenti që kemi futur duar tek fija, duhet që ta rrotullojmë në këtë mënyrë, shpejt, dhe të kemi formuar diçka të tillë. Nuk e di, është duke e fokusuar mirë kamera në këtë momente. Dhe tani do të afroj kamerën për t'ju treguar mënyrën se si duhet veprojmë. Atëherë, unë fijen e përdor zakonisht për të hequr pushin, i cili dallohet pak më tepër tek zona e mustaqeve, dhe thjesht me dorën ushtroj presion, kështu. Tjetrën e mbaj pa lëvizur, dhe me dorën e djathtë thjesht e hap dhe pushi i që mbet. Është super e thjeshtë. Në këtë formë, lëkura nuk irritohet, sepse ne nuk e mbështesim të gjithë fijen tek lëkura. Ndryshe nga metodat e tjera me fije, të cilat mund të shkaktojnë edhe çarje të lëkurës. Dhe kjo ishte. Kam skuqur shumë pak, po me kalimin e kohës, skuqja ikën, mjaftojnë ta lyej me një krem hidratues, ose qoftë edhe me diçka me aloe vera. Është shumë e shpejt, për 2 minuta mbaron punë dhe je gati për të përfunduar make-upin, flokët dhe për të dalë. Unë gjithmonë e përdor vetëm për pjesën këtu, sepse pushin në pjesën tjetër të fytyrës nuk e kam lëvizur asnjëherë. Nuk më pëlqen të ndërhyj shumë, më pëlqen të jem thjesht kjo që jam. Uroj që ta keni mësuar këtë metodë, sepse me të vërtet do t'ju hy në punë. Duke qenë që gjithmonë e kam bërë me fije këtë zonën, nuk kam përdorë piskatore, whisk, jo. As kremra depilimi, as qera. Gjithmonë që me dalin shumë e vones, sepse kur i heqim me fije, shkullet shumë mirë rënja dhe kështu donë do gja ko që të ridalin. Ndërsa depilimin me kremra nuk ja u këshilloj sepse është po njësoj si depilimi me brisk, është e njëjta gjë, thjesht nuk është pamja klasike e briskut, por ai kremi thjesht të djeg qimet që duke në sipërfaqe, por rënja ndodhet po aty. Ndërsa depilimi me qerë është pak sa i rrezikshëm me kalimin e kohës, sepse pjesa e buzës nga tërheqja gjithmonë, çdo muaj, mund të shkaktoj një rrudhosje të parakohshme, ndaj, kujdes, nuk ja u këshilloj as pak. Shumë faleminderit të gjithëve për suportin që më jepni në çdo video, shumë faleminderit që të nënshkruheni në kanalin tim çdo ditë më shumë. Avash jemi duke shkruar 11,000 subscribers, ju falenderoj të gjithëve një për një. Kjo ishte edhe video për ditën e sotme, shumë faleminderit për kohën që më dhuruat, do të shihemi në video të tjera. Mos harroni të bëni subscribe, në qofse jeni të rinë në kanalin tim, like në këtë video në qofse ju pëlqeu dhe të klikoni zilen e vogël për të parë ju të parët video e radhës. Mirë pafshim!